Parashikimi I motit në RTSH. Shikues të televizionit shqiptar, mirëmbrëma. Ndjekim kushtet atmosferike duke analizuar formacionet barike në nivel europian. Shtylla ciklonike e pozicionuan Europën qendrore gradualisht do të afrohet drejt gadishullit të Ballkanit, ku pritet të ndryshojë kushtet atmosferike edhe në vendin ton gjatë fundjavës. Por dita e sotme në vendin ton, e ndikuar nga vala intensive të nxehtjes afrikan, ka vijuar me moto qëndrueshëm dhe vranësira të pakta në zonat malore në orët e mesditës. Temperaturat pësuan në rritje në të dyja vlerat. Zonat malore 20-37, zona qëndrore 21-20 grad dhe zonat bregdetare 23, maksimumi 36 grad Celsius. Kosova për ditën e enjte, moti do tjetë me dil dhe vranësira të pakta. Temperatura do tjetë larta 18-21 grad në mëngjes, gjatë ditës parashikohen 35, maksimumi 39 grad. Ditën e enjte, nxehti afrikan do të filloj të largohet gradualisht. Moti do tjetë me kthillime dhe shtim të vranësirave kryesisht në zonën perëndimore. Temperatura do të fillojnë të zbresin në mesdit. Si do tjetë moti në rajon dhe Europë, juftojmë të ndjekim grafikat. Ky ishte informacioni meteorologjik. Unë juroj natën e mirë. Rajoni nesër. Europa nesër.